Marrveshja e re e arritur në Bruxelles lejon kontrollet e përkohshme në kufi, në zonën e lëvizjes së lirë të Schengenit. Gjithashtu sipas marrveshjes do të ketë edhe inspektime në rrethana të jashtëzakonshme, ku sipas legjislacionit aktual, diçka e tillë është ndaluar. Zona e Schengenit përfshin territoret e 22 vendeve evropiane që kanë zbatuar marrveshjen Schengen e nënshkruar në qytetin e Schengenit të Luksemburgut në vitin 1985. Schengen lejon qytetarët e BE-s të lëvizin lirisht pa kontrollet të pasaportave midis 22 shteteve që e nënshkruan atë. Marrveshja e fundit e negociuar midis Komisionit Evropian dhe Parlamentit Evropian duhet të marrë edhe miratimin e qeverive anëtare të BE-s. Ky vendim sipas Komisionit Evropian do të parandalojë lëvizjen e paligjshme të emigrantëve dhe do të rrisë sigurinë mes pikave kufitare të zonës Schengen. Ky vendim erdhi për shkak se në vitin 2011 një fluks emigrantësh nga Afrika shkaktoi tensione mes Francës dhe Italisë, duke detyruar Francën që të ndalojë të gjithë emigrantët që mbërrinin me tren nga Italia. Ndërkohë, Frontex, Agjencia Evropiane për Mbrojtjen e Kufive, do të vëzhgojë zbatimin e rregullave të reja.